Në ju kur zjen vendi, po, president dhe kryeministri po vendosin një standard qeverisje. Është propagandë. Ajo që bën Edi Rama është propagandë me fjalor vulgar. Po ajo që bën Meta? Po ajo që bën Meta? Në qoftë se faktet e presidentes qëndrojnë, kjo do t'ju kishte bërë ju të ndalish për një moment. Unë ju them ju që bën përshtypje. Tani po ju them pak ndryshe. Një informacion që sapo më erdhi. Janë të paktën 120 oficer policie. Pretendohet njerëz të cilët nuk janë të afërt me pushtetin aktual. Po, të cilve nuk ju është rinovuar certifikata e sigurisë nga DSIK-ja me qëllim që të largohen nga rrethet e policisë dhe janë larguar më njëherë pasi nuk ju është rinovuar certifikata e sigurisë nga DSIK-ja. Po, tani ju siguroj ju, besoj publiku e kupton që na ndjek, se këta oficerë të policisë nuk kanë në duar informacione sekrete të Atlantës. Nuk kanë në duar çështje gjeostrategjike. Padyshim kanë informacione të rëndësishme që lidhen me krimin me po. Po ky është standardi ligjor që ndiqet për të larguar nga puna, le të themi, oficer policie, le të themi për një moment, që për arsye legjitime nuk ju jepet certifikata. Pretendohet që certifikata, natyrisht nga një njerëz që e kontrollon në mënyrë të tillë DSIK-n, nuk ju është dhënë për të hequr nga policia. Shoqëritë europiane, nëse do të flasim për Europë, ndryshe nëse ne jemi dorëzuar edhe këtë sallë këtu ku jemi nga standardi europian, hajde bëjmë tallava. Jo, jo, po unë pyeta për një përplasje. Më fal, zoti Basha. Nuk e pyeta për këtë, ju pyeta për një përplasje në shtet në nivelet më të larta. Ime për ju është kjo. Ajo që ju vut në ekran është një propagandë vulgare. Është kjo që po ju deklarim zyrtar të ministrit. Çfarë deklarim zyrtar më do fjalë, ja shitje etj etj. Po është turp, është turp. Atë zëri deklarim të presidentit amerikan tash është. Ma gjeni pak tweetin. Domethënë, po jo tani ai, jo, jo. E di ku çon problemi. Sa ta thash gjithë tani mos më kap fjalët mua durrë se duash. Thash që deklarimet zyrtare bëjnë Twitter. Thelbi është ky.